Receta tjetër. Për çfarë po flisim? Po flisim për letrën e pjekjes. Ja që më duhet një letër pjekje e vogël këtu. Patjetër, ta sjellun tani, ndërkohë të gjitha këto tasa të mbuluara me membranën plastike. Në mënyrë që ato të qëndrojnë të freskëta dhe me ngjyra siç e ke bërë ti që herët në mëngjes që vjen për përgatitjen e produkteve. Jo që herët në mëngjes. Sepse unë kam dashur vërtet të tregoj. Ke organizuar punën që një ditë më parë apo jo? Po. Kjo është dje. Okej, shumë. Ja dhe freskia. Ja, freskia. Bukur fort. Po çfarë do keni kujdes? Do t'i lani dhe do të thani gjethet. Dhe këto mund të qëndrojnë shumë shumë mirë dhe 3 ditë. Gjithmonë të izoluara me letrën e membranës. Bukur. Kjo membranë nuk përdoret në kontakt me yndyrën, kemi thënë vetëm për të mbuluar dhe për të mbajtur të freskëta produktet që ne dëshirojmë, fruta, perime, gjithçka. Për shembull, siç i shihni tasat të mbuluara me këtë membranë, na kanë ruajtur komplet ngjyrat, freskinë dhe aromat e gjithë secilës. Shpejt e shpejt edhe ti më ndihmon. Duhet letra e pjekjes, tani ta sillun letrën e pjekjes. Këtë recetë është një sallatë që vërtet mua më shkon më së miri, më shkon më së miri me këtë gatimin e sotëm. Dhe tham që letra e pjekjes është në fletë të prera, është jo ngjitëse dhe përdoret deri në 220 gradë, sa mund të gatuem dhe të pjekim produktet tona. Por kemi është nga duhet të hapim nga e para këtë po. Gjithçka nga e para, gjithçka nga e para. Më duhen për këtë recetë. Ullin, çfarë ullin të ndryshëm që keni? Sepse un kam ullin të zi, ullin të mbushur. Kam domatini ose pomodorini. Po. Sa më duhet? Një dorë. Dhe një dorë sa janë 10 copë. Në varësi të madhësisë që kanë. Po janë ose domate e qershi, më saktë që ne ti themi në gjuhën tonë. Kam ullin të mbushur me specë. Këtu, mund ta palosim në dy dhe vendosim. E palosim, sepse nuk do më... Okej, kryojmë një shtrat. Letra nuk shtratin e duhur. Është rezistente. Për para se unë të filloj dhe thash, vërtet produktit më duhet djathi, ullin, pomodoro, erza, kom për majdanoz më duhet, më duhet lëngu i portokalit, si kurse dhe lëkura e portokalit, vaj, vaj ullirit pa tjetër, sepse është e duhur për salatën, më duhet shega, dhe jo më kotë të shega ndalem. Ok, ne do të ndalemi? Vjelja e shegve. Dhe do të dalim edhe nga studioja, përveç se do të ndalemi të shega, do dalim edhe nga studio. Ufullon e shegës. Ok, të dyja i ke nga shtëpia jote. Spes i kush, spes dik, normalisht e kam edhe hudhër. Ok. Pra. Produktet i kemi thënë, vidojmë tani me përgatitjen. Hudhër, vaj, në një tas. Lëngun e portokalit, të gjitha bashk. Lëngun, të duhet dhe lëkura besoj. Kam ufulla shegës. Ka një veti tjetër, këtu kam spec të kuq, djeks dhe pluhur. Pra po përgatisim atë dresingun fillimisht. Po, kam kripën dhe bimët aromatike. Kemi të ndryshme aromatike si që janë koperi apo majdanozi. Do të shtoj dhe pakës piper. Ndërkohë kemi marrë lëngun këtij portokallit. Po. Dhe un po të sillim mas këtu. Un do ta shtoj tek djathi. Djathi do kaloj në pjekje. A, e gjithë ka masu bë për të aromatizuar djathin që do të vendosim në furë. E kuptova. Pra, ma tregoni dhe njërë regjia listën e produkteve për të rikujtuar dhe njërë se me çfarë produkte shumë përgatit dressingu, salat me ullin dhe djath fure, ullin të variteteve të ndryshme, që të thot ullin të zinj, ullin jeshil, ullin të mbushur, çfarë të keni ju në shtëpi? Një dorë rukola, 10-15 domate qeshi, 200 gram djath i but, gjysëm tuf majdanos, gjysëm tufe koper, 4 thelpin pudhër të shtypur, 5-6 fara speci djegës, 2 lugjele vaj ulliri, 1 lugjele uthu, lëngu dhe lëkura e një portokali, krip, piper, rigon. Kjo pra është lista, do të bëjmë një salatë shishme me ullin dhe me djath fure të cilin e kemi marinuar me
gjithë produktet që lexova. Pra, djathi është mbuluar nga ky dressing dhe do ta vendos tani në furrë. Tani në furrë. Bukur fort. Me të tjera, vendosim që janë në furrë. Mua më duhet të vendos dorezat, sepse përzierja e dressingut bëhet më mirë me duar se sa me lugë. Ah, do ta përzihesh tani tek rukola, tek ullin, të shohim procesin e punës gradualisht. Në çdo sallat mund të përdoren shegët shumë mirë, sepse me aroma thësin e tyre, i japin vërtet një shije të këndshme çdo lloj sallate, po përdoren edhe në gatime të ndryshme. Edhe uthulla e shegës është goxha aksesi duhur. Dhe në gjysëm, tash në 10 kokra, që këto dalin 20 gjysma ose 25 gjysma. 25 nuk dalin asnjëherë, por 24, sepse janë çift. Pra, të ndryshe një grusht plot me domate pomodorini. Ja, ku. Dhe le mos i numbrojmë, të masim duke... është gjithmonë dilema, se vazhdimisht kemi dilema kur ne gatuajmë, veza purën apo la vezën, po sikur se dhe çfarë është frut apo perime. Unë pomodorin e ndaj tek perimet, tek fruta se është e perimet. Kam, shegën. Nutricioni është një shkencë që ka kontradita e të herpasershme. Një studim hedh poshtë studimin tjetër, kështu është edhe për fruta apo perim për domaten. Jo vetëm domaten që shi, por e për domaten si perime. Do mos do shmërisht, më duhet. Pak nga lukura e portokalit, nga lukura, sepse lëngun. Shumë shije. Jep shumë shije. Ja dhe sofrën, që të lëmë pak hapsirë. Kaloj dhe pra, pjesën kemi dhe e rukullës, sepse unë nuk dua që të më kaloj. Ashtuam aty ullinët, atë marinadën, dhe i përzijem mirë e mirë, dhe kjo është një salat që do t'ju bëj të varur, themi ne. Duke qenë se ka këtë marinimin... Deri sa të zbutet rukola, deri sa të zbutet rukola, ja. Gjithë lëngjet që mua më kryohen këtu, mua më duhet ta tres ta shkri me djathin. Pra djathin do kryohet në formën e gjizës, në formën e kremit. Pra do ta shtypësh djathin tek, ta bashkosh bashk me pjesën tjetër të produkteve, me ullin, të rukolën edhe shegën. Kjo pra është receta që do... Kjo është marinimi i duhur që duhet të qëndroj pak fare në frigorifer. Po, ndërkohë dhe djathi... Dersa djathi të bëtë, nuk më duhet që të qëndroj shumë, dersa djathi... Po, të shkri fare, sepse ishte i butë. Jedhim pak një sy kulacit tonë, e kemi përgatitur në pjesën e parë, për anvisat që nuk në kanë ndjekur, dhe vjen një aroma që mirë, me këtë aromën... që vjen ajo buka soda, është aroma që jep që bën kulaçin, kulaçin të sodën. Më më sill atë aromën e gjyshes, të asaj dhomës ku gatuhet tenxherja aty që zjen edhe na krijon atë nostalgjin, pastaj ky kulaçi që është bërë i pari para prakishje të ftohet dhe më pas të sillet edhe gjella apo gatimi tjetër që do të shoqëronte kulaçin. Ka një me këtë aromë fantastike. Pranë vorbës me kulaçin e di që më zë gjumi edhe e tregon si dikur prindri që na vinin në gjuhë. Tani si thua, do ta thyejm pak kulaçin, ta provojm apo? Pra, ne na duhet të kulloj. Çdo kulaç, çdo bukë që zëm në shtëpi, lihet të kulloj, që ka dhënë të pak në fund. Që të kemi atë pjesën e duhur që të kulloj çfarë? E lëm të mbështjellë në. Të mbështjellë këtu në këmbë. Okay, që të kulloj komplet. Që të kulloj. Pra, kullimi më i mirë është të rinë në këmbë. Ndryshe do djersi nëse e lëm kështu mbi sipërfaqe. Të shtrirë themi në ndryshe. Të sjell djathin tani, të shohim djathin, kullon kulaçin. Të shohim djathin. Pas djathit do të vendosim më pas edhe të sjellim edhe pllaqit. Besoj se është pak më ja, hidi një sy, nëse të dua, se është dhe nxe, do të trazosh përsërim me pjesën tjetër të produkteve. Pra djathi ka atë marinadën ndryshe që e përgatitëm edhe me bimët aromatike. Por ndërkohë, unë shoh që ka filluar ajkosja tek tava. Do ta sjellim edhe
derisa të kemi përfunduar me sallatën. Pra kjo është një mënyrë e mirë dhe për ta servirur djathin ndryshe, ha? Teksa e kemi mbuluar me atë marinadën. Mund të vlej ajo marinada edhe për djathin e fort, apo jo? Po, por kjo kërkon djath të butë. Kërkon djath të butë. Unë do të shtoj nga lëngu, që kam këtu. Kakulluar nga perimet, por edhe nga... Letë ketë shijen tani të asaj, sepse ne do na kaloj këtu. Po. Niki të lutë, me pjatën e madhe, vetëm pjatën mirë. Okej, edhe servirim tani. Dekorojmë pjatën. Se avash avash, do futemi në një muaj tjetër ku këto dekorime të bëjnë një vend të rëndësishëm në kuzhinë. Pra, këtë masë që unë kam këtu, pa tjetër dhe pse jo këtu. Pa tjetër dhe pse jo këtu. Për lëngjet, se ato lëngjet e bëjnë gjithësien. Mua më duhen lëngjet. Pa tjetër që më duhen. Dhe jashtojmë si për... A e di sa shkon me një qap kulaci. Tani, nuk e ti, unë nuk duroj do të më këtë aromën që për nësil kulaci me gjithë avujt. Ja, kështu. A mund të ndaj kërë në mes, apo duhet të bërë ndarje? Si të duash ti? Se me fik nuk besoj se do të apranon të asë shikuesi. Si të duash? Të ndajesh e një kulaq, por pse jo, ne e coptojmë. Ja, kështu. Është ngrot, ka një aromë kaq të mirë, dhe kaq i shijshëm. Sa i mirë Albana. Unë asgjë s'dua për këtë kulaq, vetëm një copë djath dhe jam okej. Një dressing? Ti vazhdojnë me dressing? Unë ta një shpak të këtë salca. Wow, asa i mirë kulaci, shumë i mirë. Merë dhe pak, merë dhe pak ullin. Merë dhe pak ullin. Unë do të mësoj... Ullin djath me një kulaci të ngrot. Ja. Dhe të lumë shinduar. Ja, ja, goca. Në të bërë një. Ja, këtë e marun. Të lumë shinduar. Falem derit. Edhe ndjet aroma e gjithë komponentëve që thole. Kanë bërë atë marinimin e duhur. Se ne do të duam të mbajmë në frigorifer, rukullë nuk e vendosëm në frigorifer. Nuk do të marja atë nëzirjen e letë që mërë nga rukullë, sepse ndikon edhe uthulla.